Ka pësuar rritje të dukshme numri i viktimave prej COVID-19 dhe rasteve pozitive. Edhe në bashkinë e Belçit mbetet i njëjtë trendi. Bluzat e bardha po bëjnë pamundrën për të vaksinuar popullatën, ende të pavaksinuar, pasi muaji të hapur po i vjen fundit. Drejtori i qendrës shëndetësore në Belçë Rion Gjoshi thotë se nuk kanë patur mungesa vaksinash, por konstaton një ngurim të qytetarëve për të vaksinuar. Aktualisht pranë shëndetësore Belçë janë disponibël të tre llojet e vaksinave AstraZeneca, Sinovac dhe Pfizer. Sipas rendinjes dhe sipas informimit që japin mjekët familjes, në përkatësi nga mungesa ose smundshmëria që kanë pacientët që paraqiten, edhe për studentët e arsimtarët ose personeli që ka të detyrueshme vaksinimin. Ka një refuzim, ndoshta jo të mirë arsyetuar ndaj vaksinimit, por edhe këta janë po mundohemi që t'i bindemi që vaksinimi është i vetmi mënyrë për të kaluar këtë flamë që ka prekur mbar klopin. Në 24 orët e fundit u njoftua vetëm për 295 raste, kuota me ulët që nga 12 gushti, të ndarë në qarkun e Elbasanit përkatësisht 5 raste pozitive në Gramsh, 4 në Peqin dhe 1 në Librazhë.